Rezoluta ishte iniciative Britanisë madhe me rastin e përvjetorit e masakrës më të rëndë të ndodhur në njëherë në Evropë pas luftës së dytë botërore. Në vitin 2004, Gjukata Ndërkombëtare për Krime në ish Jugoslavi, në një vendim të vetin, ka theksuar se vrasja e meshkujve në Srebrenicë ishte genocid, vendim ky që u konfirmua edhe nga Gjukata Ndërkombëtare e Drejtësisë në vitin 2007. Masakra e Srebrenicës ka ndodhur në periudhën mes 11 dhe 13 korrikut të vitit 1995, kur Srebrenica ishte rrethuar nga trupat serbe të Bosnjës, që në atë kohë komandoheshin nga Ratko Mladić. Me anë të një rezolute të Këshillit të Sigurimit të vitit 1993, Srebrenica ishte deklaruar zonë e sigurt, që nuk do të prekej nga palët ndërluftuese. Kjo kishte sjell grumullimin e shumë boshnjakëve nga zonat ku forcat serbe të Bosnjës I kishin larguar me forcë. Në qershor të vitit 1995, në një kohë kur lufta në Bosnjë ishte në kulmin e saj, e po ashtu edhe përpjekjet për paqe, Republika Serbe e Bosnjës, presidenti së cilës ishte shpallur Ratko Mladić, vendos marrjen nën kontroll të Srebrenicës. Enklava sulmohet, trupat paqëruese të Kombeve të Bashkuara largohen dhe serbët lejojnë ikjen nga Srebrenica vetëm të grave, vajzave dhe plegjive. 8372 meshkuj që ishin në qytet vriten të gjithë. Lufta e Bosnjës, e cila nisi në vitin 1992, e përfundoi me 14 dhjetor të vitit 1995, shkaktoi mbi 38.000 civil të vrarë, shumica dërmuese të cilve ishin boshnjak. Pas pak ditësh, në Srebrenicë do të mbahen ceremoni të shumta në kujtim të viktimave të masakrës së ndodhur 20 vjet më parë, ku pritet të marrin pjesë aktivistë nga shumë vende të botës. Por rezoluta e Këshillit të Sigurimit, e cila do të jepte sadopak drejtësi asaj që ka ndodhur, nuk u miratua. Ambasadori rus në Kombet e Bashkuara, Vitali Churkin, teksa votoi kundër, tha se një rezolutë e tillë do të sillte probleme të shumta në një zonë që ende zihen nga konfliktet.